prej vitit 2009 edhe projektet tona janë kryesisht për teknologji më të pastra, domethënë na jemi të obsesionuar me kodin e lirë edhe domethënë ajo në kupton që ti ki qasje në informacionin i cili ta drejton jetën tonë në një farë mënyrë për shembull. Qasje relevante në është pacemaker, a duhet me pas qasjet e në kodin i cili ndihmon domethënë me qëndru një jetë me pas. Implikimet janë bukur gjana në jetë për softerin e lirë, sigurisht edhe përfshin edhe temat services aty. Fillimisht në Britani të madhe një organizatë ka fillu me zhvillu software e cila ndihmon në transparencë llogaritënie në lehtësimin e jetës qytetarit. Edhe Flows kemi ka marrë domethënë atë software, ngjashëm e ka përpunu pak edhe e ka bërë përshtatshme për Kosovë. Tash software është i disponueshëm, ky website është i disponueshëm në informata zyrtare .org, edhe secili qytetar mundet me drejtu zyrtarëve në institucionet të Kosovës në të tri gjuhë, anglisht, serbisht edhe shqip, edhe me kërku informata prej institucionet. Dikun 200 institucionet për momentin janë përfshime. Zyrtari mandej përgjigjet, kërkesa bëhet publike automatikisht dhe domethënë këtë komunikimin mes kërkuesit dhe zyrtarit është publike, në një farë mënyrë realizon edhe punën për zyrtarin, se nuk ka nevojë me përgjigje njëtës kërkesë dy herë, edhe qytetarët tjerë mundin me pa çka ka të re. Me një shoqëri si kjo e jona, ku njerëzit që dojnë me folë, janë të intimidum saktësisht prej instrumenteve dhe organeve shtetërore që duhen me garantu lirinë e shprehunit, mediat sociale kanë kriju një hapësirë ku njerëzit mundin me folë lirshëm edhe me uni pak më të sigurt se zakonisht. Kallxo.com është një platformë në internet në cilën njerëzit mundin me raportu rastet e korrupsionit, krimit, keqpërdorimeve dhe rastet tjera cilat menojnë që është bo pa drejtë shoqërisë kosovare. Që gjitha këto rastet e paraqituna tregohen në një hartë, edhe mundën njerëzit që dojnë me bo analizat ndryshme si gazetarët, si studentë, si analistët, me nxjerr hartat sipas hapësinave gjeografike ku edhe çka ka ndodhur, sipas institucioneve të cilat rastet të keqpërdorimeve janë raportu. Mendoj që ende niveli transparencës mund përmirësohet shumë në Kosovë, që institucionet tona mund të punojnë shumë në ngritjen e transparencës dhe llogaridhënies ndaj taksapaguesve të Republikës Kosovës. Nuk mendoj që teknologjia është ajo e cila e ngrit apo e zvogëlon transparencën. Është faktori njeri, ai i cili vendos të jetë apo mos të jetë i hapur, të jap apo mos të jap llogari. Natyrisht teknologjia ta mundson një komunikim shumë më të shpejtë, më të sigurt, përmes internetit, përmes email-it, përmes web portaleve që është kjo në Kallxo.com. Mirë, por nuk mendoj që duhet me anashkalu faktori njeri. Është faktori njeri ai i cili vendos të jetë apo mos të jetë i hapur, të jap apo mos të jap llogari për punët e kryera apo për punët e pakryera. Sigurisht që duke parë zhvillimet e teknologjisë, që është e ardhmja në fakt e komunikimit mes njerëzve, ne kemi parë shumë të rëndësishme që të krijojmë prej momentit që jemi të krijojmë një website. Ne kemi diskutuar sigurisht për branding komplet të website-it, kemi diskutuar një ide që ka qenë shumë e veçantë, ndoshta një website brenda një website-it të foli, do të thotë një platformë cila do të prezantonte të vënat që ne do t'i krahasojmë të deklarimit të pasurisë së zyrtarit publik. Po ashtu, ne në vitin 2010 kemi iniciuar një website në vetë që tash është inkorporuar me website-in e folit, levizafol.org,
që është projekt që ka qenë Truth-O-Meter, që është masi së që ne kemi përkëtuar në Shqip, ai çfarë kemi bërë ne, është që 2 vite që lëviz kemi krahasuar me përmetimet që janë bërë në vitin 2007, në zgjedhjet e 2007-s, në fund të vitit 2007, ose edhe plan programi që ka qenë qeverisë në vitin 2008, me realizimin që ka ndodhur në vitin 2010. Pra, ndoshta këto 2 platforma e parë e deklarimit, po dhe kjo e verifikimit e deklaratave zyrtare publike, të thënë Truth-O-Meter, kanë qenë të 2 inicimet tona të para që teknologji ta vënë në funksion të punës tonë, e punë e cila lidhet me transparencën dhe përgjegjësinë zyrtare publike në institucionet publike.